Mbi 4 milion euro është shuma që autoriteti Kosovar i konkurencës u a ka tarifuar 14 kompanive të naftës, marrë shëtimin se kanë fiksuar çmimet gjatë muajve nëntor dhe dhjetor të vitit 2018. Autoriteti konkurencës ju ka urdhruar ndërmarrjeve në procedurë që ta ndalojnë çdo veprim të mjetutjeshëm i cili ka të bëjë me përcaktimin e çmimeve në mënyrë të bashkërenduar nëpërmjet të çfarëdo marrëveshje apo bashkëpunimi tjetër jo formal, i cili shkon në dëm të konsumatorëve, si dhe çdo aktivitet biznesor i cili është rregullon konkurrencën në tregun përkatës. Nga ana tjetër, Fadil Bejrani, kreu i shoqatës së naftëtarëve, përmes një telefonati në Euronews Albania, është shprehur se kanë shkruar një ankesë dhe se javën tjetër do të mblidhen për të diskutuar hapat e tjerë. Shoqata fuqishëm deklaron se nuk ka patur asnjëherë marrëveshje për çmimin e naftës në mes të operatorëve të këtij sektori dhe se marrja e këtij vendimi është e bazuar kryesisht në insinuata. Reagime ka patur dhe nga kryetari i Odës ekonomike në Kosovë, Vurat Rukiqi, i cili është shprehur se kjo gjë po zgjodite për kompaninë duke marrë parasysh se ajo po vendoset në periudhën e pandemisë.